parë për herë ju koftë në nënkalime. Kjo është një projekt që ka kushtuar mbi 7 milion euro. Që sa dhe alosu për fundu krejtëse, dhe se që shumë a mirë ka më konë. Ne nuk e kemi në shtetin e duhur nga qeveria e Republikës Kosovës. Por qytetarët e Ferizohit është bo një listim shumë i malë. Mbrapa meje është në nënkalimi më virale, më i përfolur i momentit. Nuk është në kryeqytet, por është në qytetin e Ferizajt. Nuk është investimi qeveris, por është investimi kryetarit Age Maliu. Ndisni pamjet. Për herë ju koftë në nënkalime. Urime mërë për herë, së këna përkurgjohë. Falim derit. Kryetar. Kërë nënkalime është në vazhden e projekteve të mëdha në pak të kryeveprave infrastrukturore që ne kemi bërë në Ferizaj. Dhe po them në vazhden për faktin se ne tashmë që nga viti 2018, kër kemi filluar këto projekte, kemi pasur një vizion të qarë, po mbi gjitha një guxim, po të qasur problematikave të cilat kanë qenë qendrat të mëdha urbane të ballafaçuara për shkak se kanë një trashëgimi jo të mirë të planifikimeve të në rrugëve dhe të gjërave të tjera. Por Ferizaj ka pasur një problem pak sa më specifik sepse ka pasur edhe kurullën që e përshkon mu në mes të Ferizajt dhe prandaj ne është dashur që të bëjmë projekte të cilat të bëjnë zgjidhje të shumë situatave që kanë të bëjnë me kurullën në mënyrë që në ratë të parë të bëhet siguria e qarkullimit edhe të njerëzve, por edhe të automjeteve. Nëse më kanë pyetur ndaj kujt ja keni dedikuar në nënkalimet, unë nënkalimet ja kam pas dedikuar personave me nevoja të veçanta, për shkakun se vetëm ferizajlit e kuptojnë qartë që viteve sa nuk ka qenë një nënkalim në qendrën e Ferizajt se si ka kaluar. Nuk ka mundur asnjë njerëz me kargoc të kaloj me familjarin e tij pa u shoqëruar edhe ndonjë kalimtar i rrasit. Ky është një projekt që ka kushtuar mbi 7 milion euro, sigurisht se është më i shtresë se i kaluar, për faktin se tashmë edhe çmimet janë më ndryshe, por ka kushtuar 7 milion e gjysmë, por ne tash nuk çëndron pesha dhe vlera të projektet në kuptimin monetar, sa është e vlera asaj që ofron të përmbajtja, ajo që ofron projekti dhe në ratë parë, unë për të kisha mundësi, do t'ipshja jo 7 milion, po 700 milion, si kur të mund të këtenim dhe një jetë të humbo, po nuk mund t'i këtemi, po mund të parandaloj. Pra, keni kërku pare për qeveris, me investu t'i shka kjetër? Ne kemi kërkuar dhe vazhdu shumë jemi kërkuas dhe do të kërkojmë dhe me të amën që të në bështes, sepse cilësia jetës qytetarëve mbaret nga cilësia e qeverisjeve në komuna dhe nga projektet që zhvillohen në komuna, sepse dera e parë e sesilit qytetar është kryetari i komunës. Fatkeqësisht ne nuk e kemi në shtetin e duhur nga qeveria e Republikës Kosovës. Ky projekt që jeni duke e parë është projekt i financuar në 100% të financave lokale. Për neve shumë mirë, na që punojmë që rrim të ndihmë me kerra rrugës, sa ne këtë që kemi punën çasi sa shumë mirë është. Shumë lehtë është. Kësa dhe alosu për fundu krejtëse, dhe se që shumë a mirë ka më konë. Në nënkalimin, mendoj se është bo një punë shumë e mirë nga ona kryetorit, për qytetarët e Ferizohit është bo një listim shumë i malë për komunikacion, dhe veç e për shëndes kryetorin, i dishëroj shëndet, i shola veç projekte ma madhështore.